Pasi emëroi kandidatën për kryebashkiake në Shkodër, Tom Doshi rikthen në detyrë dhe Serdar Hoxhën në postin e kryeinspektorit për Veriun në Inspektoratin e Ndërtimit. Riemërimi i tij në këtë post ka për qëllim blerjen e votave në zonën Velipojë, gjë cilën ai e bëri dhe në zgjedhjet e përgjithshme. Ushtari i Tom Doshit ka akoma në prokurori një dosje të pa verifikuar për të shkuarën e tij kriminale. Por kjo nuk e ka penguar qeverin që ta emëroi atë në një detyrë të rëndësishme. Qëllimi është i qartë. Paratë e krimit dhe drogës, postet e shtetit t'i përdorin për të blerë vota. Skema tashmë është e qartë. Tom Doshi, njeriu që vendos për gjithçka në emër të Edi Ramës, emëron persona të inkriminuar për të përfituar vota. Duke i lënë sërish në dorë Tom Doshit për zgjedhjen e kandidatës për kryetare e bashkie, emërimet në administratë, Edi Rama ka konfirmuar sërish marrëdhënien e tij të ngushtë me personin që Shtetet e Bashkuara të Amerikës e shpallën non grata për shkak të së kaluarës së tij kriminale, dhunimin e të drejtave të njeriut dhe përfshirjen në korrupsion. Alianca e tyre nuk është ndalur asnjëherë. Tom Doshi ka përfituar miliona nga qeveria e Edi Ramës për t'i përdorur ato për blerjen e votave, ashtu si që bëri në masakrën e zgjedhjeve të 25 prillit, me të njëjtën skem po vepron dhe sot së bashku me nongratën tjetër. Emërimi i njerëzve të Tom Doshit në qeverisjen e vendit është një nga treguesit se në ndretimin e Edi Ramës, interesat e shqiptarve mbeten të pambrojtura. Vota e socialistëve përdoret për pushtetin e Tom Doshit. Shkodranët në 6 mars do të vendosin nëse do të lënë bashkin në administrimin e Tom Doshit, apo do të refuzojnë non gratat. Demokratët në 6 mars do të vendosin nëse do të kenë bashkin në administrim të LSI, mafjes, si që quan zonja që sot urren PD-n. Zgjedhja s'ka qenë kurrë më e qartë. Kandidatët e non gratave, apo birin e tyre Xhemal Bushatin. Partin e non gratave, apo Partin Demokratike të Shqipërisë. Aleancën me SHB, apo aleancën e non gratave. Kush zgjedh partin e re të Metës dhe Berishës, mban Ramën në pushtet. Ju faleminderit.